Bashkë qeverisje me njerëzit për Shqipërinë që duam, për Shkodrën që duam. Kjo ka qenë motoja takimit të organizuar nga deputetët e Partisë Socialiste në qarkun Shkodër gjatë nisjes së turit të dialogut me qytetarët në kuadër të përgatitjeve për fillimin e punës për mandatin e ri të qeverisë. Ka qenë deputetja Senida Mesi, ajo e cila ka falendëruar qytetarët shkodranë për mbështetjen ndaj PS-s në zgjedhjet e 25 qershorit, ndërsa ka premtuar se qytetarët do të jenë baza e koalicionit të qeverisë së re. Gjatë fushatës, faktikisht kena kërku një vot kuqezi. Një vot kuqezi me idejnë që mbi partin, mbi kandidat, mbi gjdo program tonin të vlerësote dhe të merten konsiderat me shumë rëndësi Shqipëria. Jo pa qëllim edhe motoja fushatës ishte për Shqipërinë që duam, për Shkodrën që duam. Për me lanë mesajin dhe kontekstin që ne na gjithë së bashku për me ba ma shumë për Shqipërinë, për me ba ma shumë për Shkodrën. E sigurisht mledhën sot këtu mas fitores, kërkojmë që të bashkëpunojmë dhe të bajmë një koalicion gjithë përfshirës. Kur them koalicion, koalicioni dhe sfida ma madhe për ne është koalicioni me qytetarë. Koalicioni me gjithë se cilin për josht, koalicioni me persona që në kam shtetë, në kam besu, koalicioni dhe ma ta që nuk në kam shtetë, ndoshta dhe ma ta që nuk në kam anë votën, po që normalisht jetojnë Shkodër, jetojnë Shqipëri dhe kanë problematikat të tyne. Turi i takimeve ka nisur me banorët e lagjes Iliria, Baçalek, Zogaj dhe Shirok. Pas fitores së zgjedhjeve të 25 qershorit, qeveria Partisë Socialiste po kujdeset më shumë për imazhin dhe kontaktet me qytetarët. Në këtë javë, Rama ka bërë disa takime me deputetët ku ka kërkuar që pas zgjedhjeve të shkojnë sërish në zonat elektorale dhe të pyesin qytetarët për projektet që duan. Zakonisht projektet prezantohen para fushatës dhe partitë votohen për programin më të mirë, por atë që nuk e bëri dot PS-ja para zgjedhjeve, po mundohet ta kompensojë me takime elektorale pas zgjedhore.